Sot përmba në provat generale për festivalin Zambaku i prezent kështu njëfton drejtori Studio Elix i Stref Krasnishi se pas organizimit të sukseshëm të edicionit të vitit të kaluar të Zambaku të prezentit të këtë vit, interesimi kompozitorve për pjesëmarrje në edicionin e 29 ka qenë shumë më i madh. Këtë vit në adresën tonë kanë ardhur 25 këngë, nga të cilat juria profesionale ka përzgjedhur 15 syresh. Nesër do të mbahet festivali Zambaku i prezentit. Janë 15 këngë që do të performojnë, në orën 20 do të mbahet në Kino Lumbard, shpresoj që motin do të kemi mirë, nëse jo, është plani B që na do të mbajmë festivalin në kino, në salën e kinos, shtu që ka mbetë nesër qijet. Po, ka pas për fatë mirë, do më thonë, kemi pas 25 këngë që janë, kanë apliku, juria i ka përgjedhë 14 këngë, po një përjashtim është bërë këtë vit 15 këngë, edhe një këngë kemi shtu, përshka shumë kemi pas edhe kërkesa edhe aplikime, s'kemi desht me qenë shumë rigoros që mundësojmë ta shtojmë çdo vit ka një këngë që festivalit ketë ma shumë hapësire për kompozitor tjerë, jo veç për 14. Ndërsa i mendon se nesër mbrëma, edhe nëse nuk kanë dhe nuk mbajnë kushtet klimatike, festivali do të organizohet mbrenda në Kino Lumbard, pasi që tashmë aty ka hapësira të konsideruara. Festivali Zambaku i Prizrenit 2017 mbahet nesër mbrëma me fillim në orën 20:00.